Vranësira dhe rreshje shiu, ja si parashikohet moti ditën e sotme 25 shtator 2024. Territori shqiptar do të mbetet në ndikimin e kushteve të paqëndrueshme atmosferike, duke sjell vranësira dhe shira të dobta dhe lokal. Ku më të dukshme, shirat do të jenë në dy ekstremet veri dhe jug të territorit. Parashikohet që pasdita të sjell përmirësim të dukshëm të situatës atmosferike në pjesën më të madhe të territorit, duke lënë me vranësira dhe shira të izoluar vetëm zonat malore verilindore. Temperaturat e ajrit do të pësojnë në rënje të lehtë në mëngjes, por ato do të rriten në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 9 gradë Celsius më e ulët deri në 29 gradë Celsius, vlera më e lartë në territor. Era do të fryjë mesatarisht me shpejtësi deri në 45 km/h nga drejtimi sërish jugor, duke krijuar në brigje detare dallgëzimin mbi tre ballë.